në xhamia. Sigurisht ju ligjëroni edhe aty në për këtë që diskutuat këtu. Ato, po që janë dhimshme u emocionuam gjithë, do më neve sidomos që kemi prindër për radhë vetit, edhe që jetojmë, bashkëjetojmë me prindet tonë dhe i menum për një moment ata atje më qenë. Gjithsesi neve kemi raste alarma të rënda, kur ndodhë që qofë në për të ashtu quajtura shtëpijat pleqve, apo në për vendet ndryshme kur edhe rahan, edhe goditën, rastet ndryshme kemi kur po dëgjojmë djali e rahu babën, e kapi nanën e rahu, e që e nëmonë, kemi nivele e ke që s'ka skenjë, që s'ka skenjë dhe mira. Për këtë arsye neve në ligjërimet tona gjithmonë një mësojmë se ata fëmi qofshin djem, qofshin vajzat të cilët për kujdesën për prindrit e vetë, të cilët kujdesën, se neve po flasim tash vetëm për prindrit, po të asgjënojmë pak rrethin, sepse respekti nuk duhet me qenë vetë ndaj prindrëve, duhet me qenë edhe ndaj pleqve tjerë në përgjësi, për shembull, qoftë unë si hoq, qoftë të tjerët e kemi një përgjësi morale, zatën, edhe kështu jonë të deshtë me na shembë, familjen prindi një, prindi dy, parada, që parada, në realitet kur e mamë përgjësi neve, ndërtimin e familjes, unë për vete, po marë për historisteme dhe kalëzoj gjithmund edhe këtu për të regoj, unë kam qenë përëndim, vetë. Nuk kam qenë asim martuot, mi janë ofru për mu martu, mi bo letrat, një punë perfekte, me rritë karjerën teme, dhe ku më vendosë mas 5 vite mu këthyën Kosovë, thjeshtë për prindrit e mi. Për prindrit? Vetëm për prindrit e mi, dhe qka është ma interesantja? Dhe dëqërojt të gjithë me dëgjua, dëgjone. Unë e kom edhe antar tjertë familjes jashtë vendit, pashat madhin zot, ata të cilët kujdesen për prindrit, Zoti plotfuqishëm kam ja u pranuar duan e prindërve që kam thonë Zoti trujtë o gjallëja më i vajzëme. Dhe duan e prindërve të mi e ka pranuar Zoti në qabe kur kam bo, mu më ka linë djali. Mandena, unë e sot kom pasuri ma shumë sa ata që kanë grëbet. Sepse duaja prindërve të mi, lutja, ata që bëjnë për shdo ditë që qodë më nxjes nona dhe baba që më thonë kur Zoti ty më slasht keqë. Po që kanë shtë ala ma interesantë? Unë e sot fëmijët e minë, gjitha qerdhët e Kosovës mi quaj, që shumë ka rritë nona eme dhe baba e mu që më ka pruqtu pa kokër të shkollës, paramenuje sa bukur fëmijët e minë mi edukojnë atjena dhe ju mësojnë dashninë dhe ju mësojnë thelbin. Prindrit e mi, mos ta shembim qëtë familje që është e ndërtu me pi gjyshit, gjyshës, babës, nonës, fëmijëve, bashortës në përgjësi, dhe kur të ndërtojt kjo mirësjelje, unë e posho djali e, kur bëjt një biset për me të diskutu ma lartë, thot unë e babi ty nuk të leon. Që si ke leon ti babën tonë të e nënë tonë dhe unë e ka më kujdes për ty. Gjithësësi, këto kretë më abete jonë në aspektin shpirtror, që na i motivojmë rininë edhe ju themi që kini me marsh përblim të Zoti, dhe njona prej 8 portave të gjenetit në të cilën kanë mu fut njerëzit, onështë edhe porta në të cilët jonë ata djemë dhe ato vajzët të cilët jonë për kujdesur për prindrit e tyre, dhe të ketë rafsht futën edhe nusët e djemve, ose bia tona që u shërbejnë të tjerve. Për shfarë arsye, sepse e kanë shfaq humanitetin. Andaj, ajo që është rëndësishme në raportin shtetror, këto që po folim neve, tamom regull, motive, unë shkojnë një moje, ju ndimoj edhe pak aty në matë vjetërve, ja u qojnë dimën, ju qojnë hapa, i la që këto ketë në regull janë. Por nuk është kjo pozicioni. Pozicioni është me ndërtuar një tabon shteti ynë, i cili, pa marë pasu se jem a partijak, po jem, si jem a politik, jem këtu, që me ndërtu një tabonet të cilin që shtë dhe parafol si jem, bacan azmija, po? Njazi. Bacan njazi, cili thanë, neve nuk jemi për lëmosh, ozotin, neve për lypim meritën e caktuat në popël. Dhe islamia ka dhonë meritën e caktuat popël. Pse? Sepse nëse vjen një i vjetër, neve dumi mu qunë ko me respektu për mullë, nëse hynë autobus dhëtë mi ashu vendin, nëse fletaj, neve dumi me dëgjue. Tha dhe Gjevdeti, nëse jemi, nuk mundim na një akademik që ka studi 40 vjetë, ka shku shkollë, na tash mas 20 vjetë, hajtë dilë pëzi, jo mërë, kemi mundësia la me përfitu për ti? Se du të me fritu, ulemaja dhe djetarët e botës islame, që kemi pasë në adhe se fundë mi shqiptarë, shumica, ata shfrytëzohen deri në moshën kur t'ju shën shpirti. Andaj, dumim ju dhonë mundësi tjera. Që në refra akademik tuk e thash, ata kanë privilegje shumë, bile marin shumë pare, me të thonë drejten, ata janë qaja pjesa elitore, dhe të thëtë, ata marin ma shumë pare. Si shembul unë e mora akademin. Mu po më dhimë se më për shembul, është, Basanja Zika qenë mjek, doktor, ka pasë edhe shumë, se për shambull akademia dhe privilegjet i ka... Ja kanë bo vetit. Po, dhe ata i kanë... A mundëm me shfrytëzur astin, me që se e kemi këtu bacën njërzit, dhe përflasim pikrish për këtë kalimin në pension. Si e ke përjetu ti nga një pozicion që ke pas, një status shoqëror, me njëherë pension? Vetëm për kuriozitetin të ujo në rrëgën e funet që e kam pas si mjek, e kam pas 2500 euro. Opa. Dhe...
Dhe pensioni? Dhe mas një mujë ditë e kam rënë 265 euro. Nuk pas ke ikë pej dysh.